Deputete partive opozitare kanë hedhur kritika ndaj qeverisë e Kosovës për qasjen e gabuar në procesin e dialogut me Serbinë. Ata kanë thënë se ekzekutivi i vendit ka futur Kosovën në një çorë sokak, duke vendosur veten në një pozitë pafavorshme në këtë proces. Ish-kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti ka thënë se për dallim nga e kaluara, tash ka një kërkesë për themelimin e menjëhershëm të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Nuk dakordohemi për asgjë, derisa nuk dakordohemi për të gjitha. Çfarë bëri kjo qeveri kur mori pushtetin? Huqi dorë nga ajo kornizë e dialogut dhe dolën me dopika që u kthyn para një shekulli gjysmë. Edhe futën veten edhe vendin në çorsokak, besoj i kanë bënë dëm të madh vendit. Deputeti i LDK-s ka thënë se Kosova është në pozitën më të pafavorshme për të dialoguar, për shkak të vendimeve që quhen në tensionimin e situatës në veri dhe tërheqjen e serbeve nga institucionet e Republikës. Ai ka thënë se pret nga qeveritare që të jenë më të kujdesshëm në veprimet e tyre, pasi i gjithë presioni është kthyer nga Kosova në vend se të jetë nga Serbia. Rruga më e mirë është krimi i konsenzusit politik brenda vendit, dhe koordinimi i ngushtë me partnerët ta ndërkombëtar, në veçantë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të mos krijohen probleme të panevojshme në teren. Ka qenë kërkesë e vazhdueshme e partnerëve tanë që të mos krijohen probleme të tilla, pavarësisht pse kemi të drejtë ato veprimet që u morën në veritë e vendit në muajt e kaluar. Sa i përket çështjes së asociacionit, me 31 janar do të mbahet një diskutim me përfaqësues politik dhe të shoqërisë civile, i organizuar nga ambasada amerikane në Kosovë. Deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Paleka i ka thënë se ftesat e tilla nga ambasada amerikane janë të mirë se ardhura, por që ka shtuar se nuk do ta përkrahin një asociacion me kompetenca ekzekutive. Asociacioni është një temë ndjeshme, ka ndjeshmërinë e vet dhe ne nuk guxojmë që si as qeveria, por as subjektet politike, që të bim një asociacion, ku e bën jo funksionale shtetin e Kosovës, dhe në këtë drejtim, ne kemi bërë qarë që nuk bëjmë kompromis saj për këtë formimit të asociacionit me kompetenca ekzekutive dhe një etnik. Ndërka që jeton Zulfaj, këshiltari kryeministrit e Kosovës Albin Kurti, ka treguar disa arsye pse sipas tij Kosova ndodhet në këtë situatë e presionit ndërkombëtar për themelimin e asociacionit. Ndër tjera, Zulfaj ka thënë se aleatët në Kosovë shohin potencial për kompromise e koncensione ndaj Serbisë më shumë jashtë qeverisë sesa në Serbi. Prandaj edhe i bëjnë presion më shumë Kosovës sesa Serbisë. Vučići po e gënjen për endimin që mund ta shkëputet nga Kremlini, por edhe nëse kjo është e vërtetë, pse Kosova duhet ta paguajë çmimin? Shkëputja e Serbisë nga Kremlini është e mirë vetëm për Serbinë, skopse të paguajmë ne për këtë. Ndryshe me 31 janar në ambasadën amerikane në Prishtinë do të mbahet një takim për të diskutuar modalitetet e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Përfaqësues të partive politike e shoqërisë civile kanë konfirmuar për televizionin pjesëmarrje në këtë takim, derisa kryeministri Kurti ka bërë të ditur të premten se nuk ka marrë ndonjë